Në përndu se kjo e ja bojnë një amaliri bjene në shmimi normalisht, që është furë. A i hëtë në borë që përdo asma në kredi ose diçka tjetër, Milat? Unë e kam thonë, nuk e dija kam qenë këtu, apo një emision tjetër, se anë që unë gjithë dhe ju kësha preferu, asë njëherë në borë nuk hyet për ose kredi për me bo një darësëm. Ta është edhe ma herë, duhet me prit momentin edhe kohën kur ti je i gatshëm për me e bo darësmen. Gjithmonë është mirë me bo një darësëm, por darësma ka të mënyrave të ndryshme. Gjithmonë e marrin që duhet pa tjetër me qenë një numër i madhi dasmorve, që me bo darësma sa më madhe, darësma edhe shumë e vogël, me dikon muj edhe me 50 vetë, me thanës edhe 30 vetë, që u darësëm edhe ajo. Është rëndësishme ti afër vetit mi pas njerëz që i dan edhe qatë sa i ki kushtet për me bo një darësën. Pra pa ka shumë varet prej njerëzve, prej tëftuarve edhe qmimi, sepse tash janë shtrejtu qmime në base edhe me pak tëftuar, po e qetë gëgja shtrejt. Jo, nuk e përcakton tëftuar e të në mënoj që qmimin e përcakton veni ku ki me bo, dhe me thonë, sala darësmes, muzikën ki me marë, nëse e merë latin normal që është qmi ma jashtysh, të folën për qmime të latin. A i gare, për jo, jo. Shtu nëjë që atje poshtu, më duke të mërë të drejtë. Jo, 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 jo. Sa ti dha latin ty poshtë? 10%. A i gare, jo, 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 jo. Te unë të thëmë, darës ma duhet me këqyrë sa një parë që është sala, se ku për zedhë, qëfar kosto ka. Jonë disa sala që menuja, dhe më thonë, është maramen, se veç kërë për i shah, dhe më për thëmë, okej, a dhe në që ka me pasin atë menu, për kërë i shah, për thuaj se jonë si gjitha menu tjera që jonë me një kosto ma dvogel. Vjen muzika, vjen detaje tjera, kamerat, fotografat, por unë jo pësë është dënika këto, për gjithmonë edhe qifteve i preferoj të pak të nëndarësem, pa tjetër fotografit me jepë shumë rëndësi. Ma shumë i epin rëndësi ndështë anë i kamermanit, të cilat video t'i këqyrin një herë, dy herë, edhe mos t'i këqyrin kur. Se kush me këqyrë dosën 4-5 orë. Edhe harrojnë që fotografit mbesin kujtimi maj bukur e njetë. Që unë e mënoj që fotografit duhet me jepë shumë rëndësi, ma shumë se sa kamermanit. Edhe pse besoj që kove të fundit kanë fillu, veç se me ja ditë vlerën të kam videografit, fotografit, se ma heret kam bu fejesa, edhe e kanë marrë nëjë fotograf dikon që nështë ajo shumë profesionist, e shme thonë një ndjeg. Ose dikush i familje zve që ka marrë një aparat, ose diqka edhe i ka realizu fotografit, po. Ja ka prudaja hala një aparat prej Gjermanisë edhe o bënë fotografa. Nëse ka qenë ajo është e bukur, pëse jo, të faktin kanë pas një kujtem, të cilin u flasë për prindë e mi, unë e darsme në ty në i kom për mes 3-4 fotove. Edhe në shqyrë që ka egzistu dhe një aparat i tjilë për mi pasë ato foto. Ndërsa për kamermana i si, edhe pse kam pasë mas luftë, do më thonë shumë i kam përdorë, po nuk gjindën mu ato kaseta apo DVD-a që ka në konë. Ishëm të këpjesa e kredive, borgjë.